Pa ta, pa ndihmën e tyne, pa përkushtimin e tyne, ata pikërisht e Enolit është realizue kur thot nënë mos ki frigë se ke djem në Amerikë. Shkoni shini për shembull rrugën e New Yorkut ku janë restoranet shqiptare në New York. Me regjistrimet shqip, me mos me ditë shqip në atë rrugë të jetë pa bukë. Krejt regjistrimet e makinave shqip, krejt regjistrimet e lokaleve shqip, krejt shërbimi shqip. Aty mos me di shqip nuk me gjetë. Pykjet. Dhe secili prej tyre, deri te ata që janë të veçantë, si Musa Snajperisti Kosharës, nëse Snajperisti Kosharës. Do të gjitje për të, e përshëndesmi. E kena pos para do emisione. Dhe njeri që ka dhonë krejt që ka pas në Amerikë, ka shitë, ka dhonë, ka ardhë me luftu në Koshare, edhe se në jetë brrë. Pyk. Pyk pra. Me ta pyk për një pyk. Po absolut, jetë pyk për një pyk, se pyka e vetë e ka e ka pyk. Po. So, dim na për talentet e fëmijëve në mërgim. Sa i kemi angazhu ata këtu. Sa, veç kemi kqyrë sa pare po na çojnë. Sa po mujmë i shfrytëzu. Pra, do të Sa vota di po. Ju lutem. Kjo është masë e vërtetë. Do të me pas një farë karari se shteti po i bën 18 vjet, që ose 18 vjet një shtet, e ke kalu kohën e adoleshencës, ke maturu, dhe Bashkimia Evropiane nuk thotë që je ignorant, je primitiv. Po ka kërkua mu martu, me kriju familje, ti je shtet, ha? 18 vjet me 17 shkurt, i bojnë 18 vjet shtet. Edhe 18 vjet shtet, po e me vendime fëmijaqe. Halo me lyp pare? Ja, këtu dikush e lyp një shuplak, e unë nuk kam folë për këte, edhe s'kam dash me shku në emisionin asnjëherë, deri sa ti bën 18 vjet shtetit, sepse na kanë sha, na kanë fy, na kanë ofendu, s'kanë lanë gja pa thonë armiqtë tonë për ne. Krejt si s'kanë qenë të vërteta. E tash të flasim edhe na kundër e të thimi se jemi të këqij, jemi kështu, kështu. A pasha besën jemi. Pasha besën ka do pjesë që me të vërtet meritojnë. E ato punë do të me mrri edukimi përmes dënimeve që i bën shteti. Tash është, më falë një moment. Po, problem. Se tash kur shteti i bën 18 vjetë, fillon rindërtimi katastral, që eliminon gjitha hajnit e tokave e mosmarrëveshjet për pronësi. Tash në 32 komunat e Kosovës veç ka fillu me një qershor, rindërtimi katastral, tash eliminohen ato. Po s'ka me met veç grandi, bro. Afërsisht veç grandi ka me met të pronari i vërtet, e të pronari i shpifur e mashtrus. E kjo është kjo forma që edukon shteti popullatën, sepse mos me pas edukim, mos me pas inspekcion, edhe gjermanët e kishin hangër shtetin për 6 muaj. Po, vallaj. Ty be s'kish pagu, kush... E kishin blu, po. Ta teme, kone kishin.